Qyteti i Kavajës, në një ceremoni modeste të organizuar dje në mjediset dhe salës së mbledhjeve të Këshillit Bashkiak, ka festuar 94 vjetorin e themelimit të klubit të sportit Besa, njëkohësisht duke i akorduar edhe ish futbollistit e mirënjohur Sulejman Malikjati titullin e lartë qytetar nderi. Në takimin e zhvilluar me këtë rast në Kavaj morën pjesë 10 futbollistë e ish futbollistë, si dhe sportistë të disiplinave të tjera, të cilët ndër vite kanë milituar në radhët e klubit të sportit Besa. Gjithsesi, ishte futbolli ai që zuri vendin kryesor, pasi edhe në kohën e themelimit, 94 vite më parë, gjithçka që klubi i sportit Besa përfaqësonte ishte e futbolli. Krah sportistëve, pjesëmarrës ishin gjithashtu dashamirës të futbollit, mes tyre edhe komentatori i mirënjohur Ismet Bellova, duke përfshirë këtu edhe kryebashkiakun Kavajës Redjan Krali. Klubi i sportit Besa, që në thelb ishte një klub futbolli, u themelua në vitin 1925. Dhe fillimisht mbante emrin Shoqata Kulturore Artistike Adriatiku. Me kalimin e viteve, ekipi i futbollit të qytetit të Kavajës u bë pjesë aktiviteteve kombëtare, prej nga ku kanë dalë mjaft lojtar me emër. Mes tyre dallon padyshim edhe Sulejman Malikjati, i lindur në Kavaj në vitin 1928. Gjatë karrierës së tij sportive që nga viti 1947 deri në vitin 1964, Malikjati mbrojti portën e ekipit të Besës së Kavajës dhe të Partizanit të Tiranës. Njëkohësisht, në 5 ndeshje, ai ka qenë edhe portieri i ekipit ton kombëtar, ku mori edhe nofkën Macia e Zez, për shkak të uniformës tërsisht të zez që mbante veshur. Pasi la futbollin, Sulejman Malikjati ka qenë për 9 vite trajneri i ekipit të futbollit të Erzenit të Shijakut. Për meritat e tij të veçanta në fushën e futbollit, Këshilli Bashkiak i Kavajës i akordoi Sulejman Malikjatit titullin qytetar nderi, titull i cili u dorëzua atij prej kryebashkiakut Redjan Krali. Të pranishmit në këtë ceremoni festive ndoqën gjithashtu edhe dy dokumentarë të shkurtër, të cilët treguan momentet më të bukura si të historisë së klubit të sportit Besa, ashtu edhe të karrierës së portierit Sulejman Malikjati.